Kryetari i Bashkisë Tiranës Erion Veliaj ka dorëzuar sot çelësat e shtëpive 177 familjeve në nevojë, të cilat rreth 2 javë më parë përfituan nga vendimi i Këshillit Bashkiak për një banesë sociale në Shkoz. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj i dorëzoi sot çelësat e shtëpive 177 familjeve në nevojë, të cilët rreth 2 javë më parë përfituan nga vendimi i Këshillit Bashkiak për një banesë sociale. Në ceremoninë e shpërndarjes së këtyre banesave, kryebashkiaku Veliaj theksoi se në prag të mbushjes së vitit të parë në detyrë, ky është një tjetër premtim i mbajtur. Duke vlerësuar faktin se prej këtij vendimi përfitojnë familjet më nevojtare të qytetit, Veliaj theksoi se më vjen mirë që këtij komuniteti dhe kësaj lagje do t'i bashkohen edhe 177 familje të tjera. Familje jashtëzakonisht nevojtare ishte përndjekur dhe të përsekutuar që nuk kanë parë një ditë të bardhë, por sot ka ardhur dita që të marrin edhe ata banesat e tyre. Ai shtoi se brenda një viti u bë mundur që të jepej fund një problemi që ishte kthyer në një stres më vete për të gjitha këto familje, të cilat për vite të tëra endeshin zyrave të institucioneve shtetërore pa zgjedhur punë. Ai kërkoi nga banorët e rinj të kësaj lagjeje që të mirëmbajnë banesat e reja në mënyrë që ajo të kthehet në një nga lagjet model të Tiranës për mënyrën e menaxhimit dhe të pastrimit. Kryebashkiaku i bashkisë bëri të ditur se puna për të lehtësuar çështjen e strehimit në kryeqytet nuk mbaron këtu, pasi së shpejti në këtë zonë do të nisë edhe ndërtimi i banesave të tjera sociale. Sot më vjen mirë që këtij komuniteti dhe kësaj lagjeve do t'i bashkohen edhe 177 familje të tjera. Familje jashtëzakonisht nevojtare. Më vjen mirë që këtë javë, kur ne mbyllim vitin ton të parë në Bashkinë Tiranës, ne shpërndajmë të gjitha banesat sociale për të futur një faz tjetër zhvillimi dhe strehimi për qytetin e Tiranës. Nga muaj tjetër do të fillojmë ngjitur këtu pranë zonave ku banon komuniteti rom. Shumë shpejt do të fillojmë ndërtimin e shtëpive të reja për ato komunitet që jeton aty.